Përshëndetje, përshëndetje. Do flasim për sa përket parashikimit të datës 25 dhjetor të 2025-ës. Tingëllon shumë bukur. 25 i 12 25. Kjo do të thotë një ditë e shënuar botëror. Kemi Krishtlindjet. Gëzuar, gëzuar, gëzuar. Shtëpi e bukuri në familjen tuaj. Gaz e lumturi dhe qofshin të bardha dhe vetëm shëndet paçi. Gëzuar. Një ditë që ka harmoninë, ka familjen, ka gëzimin, ka dhe lumturinë. Kjo ditë qoftë e mbarë për gjithë shqiptarët, kudo ndodhen, krishterë e myslimanë, bektashi e katolikë, pa dallim feje, për Shqipërinë dhe gëzuar gëzuar. Nuk ka dallim, se ne shqiptarët e kemi këtë dhe jemi të vetmit në botë që e festojmë dhe vëllezërit e motrat tana, tona në çdo drejtim, çdo pikësynim që i vëmë vetes e kemi dhe është tradita jonë, që këtë nuk e ka asnjë në botë. Kaq të mbledhur në një grusht të vetëm dhe gëzuar në çdo aspekt të jetës suaj. Kjo ditë na mëson shumë gjëra. Kemi një për fat mirë, pa një herë do do krijuesi çfarë do thotë robi. e kemi një ndikim shumë të mirë planetar që është Afërdita. Afërdita është dashuria. Afërdita është komunikimi. Afërdita është pasuria, por mbi të gjitha është jeta. Afërdita në një trekëndësh që bën me Merkurin, ku është komunikimi dhe mundësia e një trekëndësh mjaft favorit, ku na ndihmon për çdo gjë që neve kërkojmë dhe duam. Megjithatë, është dhe momenti dhe koha që neve perceptojmë, rregullojmë dhe stabilizojmë. Megjithatë, çdo gjë që ndodh, çdo gjë që realizohet, çdo gjë që kuptohet, neve dimë shumë mirë ta stabilizojmë dhe t'i arrijmë qëllimit tonë. Por para se të fillojmë me parashikimin e kësaj.